Kure, kom bo audicionin e producentve në Prishtinë për Voice of Albania, ka qenë disa minuta, mas e kom pa reklamën të vendosën plakat në qytet, dhe ishte ora e fundit edhe dita e fundit e audicioneve. Nuk e kom bo një punë shumë mirë në audicionin e producentave, edhe si rjedhoj, informohem nga pjesëmarrësit e tjerë, me të cilët u shoqënuam aty duke pritë, cilët i marrën telefonin dhe thoshin, mua kanë thirrë për të premten. Do të hanën ikim për regjistrim, po unë jam puntatën e fundit. Mua kanë thirrë për të hanën, mua kanë thirrë për të hanën, mua kanë thirrë për të hanën, mua kanë thirrë për të hanën. Kush e ka thirrë? Ma japin një numër edhe i marrën telefon. Kto për herë të parë po zbuloj. Edhe thom, alo, përshëndetje, alo. Thash, unë jam ylli Limani, thash, kam marr pjesë në audicion, kret, i kishit thirr, thash, mos më keni thirrë. Po, jemi duke bu listën finale, po gjithsesi nëse nuk thrasim 100%, gjithmonë është edicion i dytë, edicion i tretë, unë e thamë, jo, s'ka edicion 2, 3, unë e jashtë edicion e është. Vjen e shtunja, nuk ka thirja për sri, prapë marë në telefon, prapë më hapen. Dikur ka darka, më hapë numri, edhe më thëtë, shika, janë zxedhë 32 të fundit, po të eja. Unë kërë marë në Voice of Albania, nuk e kom pas asë emrin e shtypën kështu 100%, ka qenë me edhe kjo i 33. Vendosa të vi tek The Voice, sepse mendoj se është një mënyrë shumë e mirë për të shprehur atë që di, të bëj më së miri dhe e dyta të avërtetoj të këndër të natyre që dyshuan në mua. Unë e kom bu një klip prezentus pak të inspiru prej patetizmave të yjeve të mdoja butrore, të cilat gjithmonë e kam pas diçka me One Ku, klipet e ty në prezentusa ose në intervjisat që i kanë jap. Edhe, gjithmonë ju tham edhe prindërve, edhe familjarve që nuk e di çka kam shkruar kur e shkruaj aty biografinë tam, fëse nuk kam ndaj traum të madhe, ndaj dhimbje, ndaj sum kalon as baba, as nona, as nuk kena jetu në varfri ekstreme që me dhonë, o, kam qenë kë dhe shiko kush jam bërë. Kështu që, okej, në atë ko, unë e këm fillu me kovira që i regjistrejsh të në shpe, shumë amaterske, edhe normalisht për 100 komenteve, dy kanë me qenë të këshi, por nuk ka qenë aq e madhe që kom bo klipi prezentus. Se e të mbaj me një fjalli shumë rënqet, se që është krenqit thema, ka pasë shumë njerës që nuk më kam besuar, për ja ku jam, diçka kështu të kotë, më falin njerës që e kom thanë aq fjalli. Po atë klip prezentus të vojtë, me mujtë e kësha zhduk, atë knish. Ideja ka qenë me këndu këngën e Ron Pope, Drop in the Ocean, Drop in the Ocean, që e du shumë së dhe kësaj dite, edhe me appeal, me mundu Milan për shtypje Almës edhe Mirjamet. Qëka ndodhë, unë është të parin të u këthy e lëtonën, dhe i si dritë, të të përshëndesë të katërë. Edhe aty më thy ajo, më thynë komplet për shumëri që i pata, se për një njëri që më kanë shumë i sigur që këthet është Mirjamet. Dhe shalën zoja, mëllë, edhe Alma, këthejet, Eltoni dhe Sidrite. I treti me probabilitet që këthejet mas Almës edhe Miramit, këmë ndu që është Sidrite, po që këthejet Eltoni kërë, pëshak të muzikës, njërë që është vjërësante, zëraf që i zgjithte, kërë që kërë ajmë zxodhi, mu qatë që më lapë përshtypje, sa që thash përshkej me Eltoni, nëse këti këmë lapë përshtypje, dhe manë, kom bishkej. Me hi me i pa gjërimet, ato buste thame, ajo ftyra, futi, jën para përshkatimet, friksohem. Ku në fakt ka qenë gjithë shka smoothly e letë me shiju. Nuk e di sa e këmë shiju. Unë nuk e këmë pasi mënyrë për me u lansu në tregë. Unë e këmë pasi në mënyrë me kënu, më knaqë. Asë një moment nuk ka qenë aspekti famës që se duhet mas shumë të imbot. Ka qenë nuk e di qka e më kanë të bo, nuk e di qka e më kanë të menu. Vështë tjeshtë po shkaj, po knaj, po për që e merë qatë i honë që e ka, ma ne kritë jeta e më ndryshën që shka ndryshu prej një audicione gjysmak që e kom pas, nuk e kom prit. Edhe njerëzit edhe trit, si do mas që po më shojnë, së po du mu t'inglu ashtu bajat, po you have to take these chances.